Një 59 vjeçar është arrestuar në Korçë, akuzuar se ka kërcënuar kreun e bashkisë së këtij qyteti. Petri Xhelollari është vënë në pranga pas denoncimit në polici nga kryebashkiaku Sudi Raqfilo, i cili deklaron se është kërcënuar për shkak të detyrës në mënyrë të vazhdueshme nga shtetasi më sipër. Sipas denoncimit, qytetari shkonte kryebashkiakut në zyrë dhe kërcënonte verbalisht. Shtëpia pas nesh, pikërisht shtëpia 4-katshe në rrugën Don Gjon Buzuku, është shtetasit 59 vjeçar Petri Xhelollari, i cili u arrestua mëngjesin e ditës së sotme pas kallëzimit të kryer nga kryebashkiaku i Korçës Sodi Raqfilo për kanosje të tij në zyrat e bashkisë së Korçës, pikërisht për shkak se shtëpia 4-katshe pas nesh do të prishet në bazë të planit të ri urbanistik. Shtetasi Petri Xhelollari është një shtetas edhe me nën shtetësi amerikane, i cili ka jetuar për vite me radhë në Amerikë dhe ka ndërtuar pikërisht shtëpinë në 4-katshe pas nesh. Petri Xhelollari pak ditë më parë së bashku me banorë të tjerë janë ngritur në protesta kundër planit të ri urbanistik që rrezikon prishjen e disa banesave në këtë zonë. Ata akuzojnë bashkinë për diskriminim fetar dhe se nuk po i dëmshpërblen me vlerën reale të tregut. Në rrugën Don Gjon Buzuku janë 28 familje që preken nga projekti i ri për zjerimin e rrugës. Ky projekt është diskutuar prej vitesh për të realizuar, por plani është miratuar së fundmi në Këshillin Bashkiak të Korçës.